Pasha Zotin mos shini Kosovë, se do të më tërhjek prej politike pas së marrë me bo gjithë kanë me dal me majt fjalimu Ramizi që si ka ja ty besmoj. U bacë, unë jam rrit në të burra, o thash, kur s'ka dit njeri me fol, se kanë lo me fol aty. Kur s'ka dit njeri. Tash, Zoti boftë. E dalë mu me më kallëzu prodha, ja që të lepën më kërja që zrjetën e kanë të të shka e kapi. E Zoti boftë. S'moj për me ngu këtë sene. Ta kum thur kongën një orë, konga e Adem Jasharit, e shumë e shumë kongë tjera, krejt i thuri, rap, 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 edhe ti bëj me tekste, me melodije, me krejt, dalë edhe ti interpretoj, edhe s'prej tham veti, halo, si jam i meshëm, ashtu si kër ata, ata pa asi ditë shkollë. Ja, im shelgje, kom kësija, bej shelgje, jam ra me kryen, laq, me mend jam dalë. Tani dere ai tjetër e kish pas një toqkë që të në ballë. O, Zoti jam, të pse vë po shkoni pe intervistoni këta hajvanat Allahili edhe ju mediat. As po gjoni, këta ka qef, ku gjojnë bodoll ngojnë. Mija, e kish vizatu aty në kërë, binin. Mija, babe, thëjnë. Bodolla, gruja këshër ka tje. E ty çka të thëjnë, thëmija, ja më më thërosi namen, aktina Albinit Bobi, thëjnë, Bobe kanë këto. Far hajvani, që pasha Zotën. O, qa është i shishëm me ta prit shuplok në birë të veshit me thonë, këllëshori kesh. Po qysh baba, pa ai, po shke ka me gru tone. Hajvani drejtit, po këta, po dada, s'baras me martu, heq. Kur si kisha martu, dada. Po i pele që kisha dho ati e grun, qiken, ja Zoti boftë rahmet. Kështu që të më tërhjek, vlla veç me muzikë, me i lonë se s'mo i bojnë. Unë me shku në të bime me dalë të lëpa lëpe me mojt mu fjalim, kur unë di që i lëp është, unë s'moj. Ja, do të më që mi thonë, shuj e i lëp, shuj. Dini që keni deputet që 25 vjet asë një herë në foltore s'u dalë me fol. Që s'din, veç unë që të me rrugën shko shpi këthet unë. Që deputeti aj? Ja, ku veç të na bojnë vaki këto sene. E, më konë Hashimi me të mojtë fjalë, te i ca bangoj. Din o burë, din, shka me fole, kohije, krejt, ta farë kumpirash. E bini krytë e vetë që në organizëm mirë, ke po, shëllum leshi flek, pasha një Zot, po zë lëft kënene, këne, thu ti s'ka berber. Se ka kryt proporcion me trupin kërkun. Hashimi është bukurash. Dhe vallahi, dekën e kem granimit, tana kanë qefa, dikur e shohin, Hashimi mirë, po shirri adin i burra s'gëzojnë. Se, Hashimi, a, bukurash. Unë jam ko i bukur, jam ko i ri, po tash kom nis më plakë, se edhe vetë jam ko vallahi bet. Ej, qysh? Që në zgjedhin PDK-ja aty, kolera, memle, që si Ramiza, që si në kryesi, se morin bacinor, si vallahi trunin ma të kjellë, skakun, heq, edhe kompozitorët tana, e me t'i qitë në vi krejt senet, po shkojnë morin kësi farë kolera, që si farë, që s'di gjë. Jo boci, jo. Tani tuca janë. Pasha Zotën, tuca këta me bo me hije, me bo me hije, si me hazë në zyher aty, të këta shkollohen për tute. E, Samia është trim, Samia po, ai njëherë, ca kotë që është nderë, s'ja qele me bagla mena të gjunë. S'ja nina tina. Ai është, po që ata e dunë. Që ata unë do më përshëndet me politikë se s'moj, s'moj, s'ma bon lukthi, nuk moj. Po më dhimet balaj ven, po së morën nga të veti me tho, hajde vakcinu me më veti është ka. A më në jërë mbëzësin, që të më të në ven këq, këqërë që kam ju. Aj, unë po dolla me dal me fol aty s'ka shansë. Për veshi, di? Jashtë, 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 ec, ec, shuj, shuj, se s'din ti, shuj. Del të lipini, krenolati, e dredhi, e përzdredhi, e çpërzdredhi, e kejta, a, shumë lagë budall, pa di çka të thonë, e vitë për re. Po di që shka, flok pa lidhje. Të kërnona ja. S'mo i boj, seriozisht për tham, mos shini Kosovë, pasha zotë s'mo i boj. Unë, bili, bili, ekziston mundësia, Bjerë dikun ku të vinë Kosovë, jo në Shtuticë ma aty, s'po dua sa ta mi po. Dikun bjesh një miru një, një farë jazbine, mi maru një farë si shpellë që aty, një qenë që aty mi marrë, edhe me jetu në shpellë, mos me po as njerëz, as mos me po hiq kurgjo kështu, as vetura, as sen, as hiq, as drita, as kurgjo, me jetu në shpellë që aty. Mas mirë. E që të më thonë në televizion, intervistën, debat, me thirë budallën. Që të me po, hajgare me të. Ata shumica e marrin për klikime, për shembull. Marrin që ta që janë, si Ramizi, që si, hajde të marrin, bojnë hajgare pak e bojnë klikime, marrin pare, edhe lujnë që ty me të hajde. Kur të bëhet pasinuar me më thirë mua televizioni, me thonë, hajde të lujmë me ta, mm, une, mo nuk jam gjallë, e di që s'kam vlerë. Ku krahasohet kontributi jam, për shembull, me kontributin e tyne, unë, pej, kur më ka fali lumi Zot, si kom bo 10-12 vjet me qiteli aty, në kopë qelës të piskat, E Kosova Republikë në atë kohë, që s'kam guzu as vetë me veti me fol. E sa burg, e sa, e sa në kanë rrehe, shkjete, kur s'jam i nalë heq. E këta, pelifunzat, të kur, të me shkje kanë nejtë, kanë hongër, kanë pi, kanë nejtë, te këte në i kanë qitë të një për jashtë, i qitën krejt luftë. Blasën Shqipnie, i përzënën shkelma, i qitën Me teshat grave kanë ikë, tani u kthy në bon trima, e këta unë e munol me ngu, e ka të mojnë fjalim, a ja, s'mojnë. Ja, ja. Tani ja moni e kuftë bre ju mediat, bre mos i vete për këta budall. Që në vesin tjetërin, a kimi e rudit, martë fejesen motrës. E, më të e mërime, më të e edhe shumë tjerë, inshallah. Ja. Që me vetë, Allah, të një qesin, të një tjetër ku kemi shku, shirot. A je lullë, ma ftë bës. Jo, ma unë që kom gra të bës, dhe në e që një blas, që lullë. Ku kemi shku, në detin, a, në detin, në Suhare, e kena me shku. Në Suhare, e ka kanë po detin. Po talë, qa po i vetë një vlo? E ku kunona, ja. Një plak aty, ja, gani që po i thot, që Albin këtë nëna nuk bë më pasha zotit për dhut dhe fsha plesnin të dhesha. Po këtë te, lo, ma vi që ka një që është e fjallë. E që të sene mua. Allah, dhe më kanë plak para vakti. Hajtë kalë një vjetë, basinor që, unë kom thonë që s'jam më parti, ma asnjë, të po më shkruajnë, pse po fletën, me fol flasë e rënë. Amo, Se kam njetë më përzi. Kuj në e vy, më thret, nëse më thret në herë që e vy. Veç hamomin ta mo pa pore si, as si kënej, as hopin se luj. Ta po dojnë pare, pse rë me mo pa pare? Apo do dhe ma, jo, vëlla, as ka kongë pa pare mo, as ka as një fjallë që qes pa pare. Ja, ja, une, nga bë mundimin e, nga e, Krejt kontributin në burg e anej e këne, jo ras, ja s'ka është, ja, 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 ja. Ja, ja. Hajtë kaloni mirë.